Kërkesa e dytë është për kolegët e mi të opozitës parlamentare. Ky për mua është një ligj i turshëm. Është një ligj që do mbajt mend gjatë për mënyrën se si qeveria do të vrasë fjalën e lirë dhe të kap media. Besoj se sot ka ardhur koha që të gjithë ne që jemi nga ky krah të vendosim në kemi ardhur këtu për të bërë opozit apo kemi ardhur për të bërë pale Edi Ramës edhe e PS-s. Unë ju bëj kërkesë dhe ju sfidoj publikisht që gjatë votimit të këtij ligji të dilni të gjithë jashtë. Sot ka ardhur koha dhe ka ardhur momenti që shqiptarët ta dinë kush ka ardhur për të qenë pale Edi Ramës dhe qeverisë dhe kush ka ardhur për të bërë opozit. Në fundi, në mëngjes unë isha pak te protesta e gazetarëve para parlamentit. Një protestë legjitime, duke kërkuar jo që ligji të mos bëhet dhe mos rregullojnë portalet, por duke kërkuar që këto kompetenca vendimarrëse të ketë ama dhe jo gjykata. Në dashamirësi të tyre, dhe në dashamirësi të qytetarëve shqiptar, të cilët e kanë interes primar këtë ligj, unë do doja t'i bashkohesha sot nga foltorja protestës të tyre duke treguar gjithë shqiptarëve që këta me këtë ligj do të lejojnë vendin, do të lejojnë portalin, do të lejojnë foltoren, por do të bllokojnë fjalën e lirë. Dhe me qënë se minutat e mija i kam akoma, si që ma parashikon regulore e kuvendit, protestën time do të bëj këtu me blokimin e fjalës të lirë nga Edi Rama. Mund ulesh, kolegë dashin. Fjalla për Rodita Bushkën. Aty është portfolio për mbyllur gojën. A pra?